A e dini pse sa herë do na me fol për dashninë, e figurojmë atë me zemrën, simbolikën e zemrës, e paraqesim, e vizatojmë edhe ashtu. Ose sa herë I referohen a zemrës, na kujtohet dashnia, duket si janë të nërlidhuna. Pse? Sepse zemra që banë në trupin e njeriut, pompon gjakun, e qonë gjakun në krejt trupin, e banë me leviz në krejt trupin, me qarkullu, tenton, dhe pa thonë e drejton gjithka në funksion të trupit, edhe dashnia, është një kjo, amor, amoris, nga latinisht e dhe me thonë, me shku drejt I kuj, kja është dashnia, me shku drejt I kuj, mos me na I mëdhën vetë veti, zemra Krishtit, ka orë drejt nesh, Krishti është bo njëri, ka orë drejt për me na diftu dashnin e ti, është përru për me na lonë kuptimin e dashnisë e ti, banë e për halet I zemrën tane, një vend hapën dashnijet, që të në tonë shkon drejtjerve, nuk mëllet në egoizem, por mos e banë zemrën pedonale, ku qarkullon gjishka, banë e vend dashnijet.